بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ثلاث دريمات إتاكم بتم الله عز وجل صلوات السلام وتيادرغي محمد عليه الصلاة والسلام وشادم هذا مشير عزوت جل وعلا چون بيت فامير نتي شوق تتي سنچر بسنگ دن بجيث اثار چه پاسون درين ديتن جوكيمت Të ndërruar vëllezër dhe motra, me tek cikli ligjratave një porosi kuranore për ty jemi në surën Ankebut me ajetin 68 dhe 69 të kësaj sure, ku Allahu Azza wa Jell tregon për mëkatin më të shumtuar që e bojnë krijesat apo shumë prej krijesave ndaj krijuesit të tyre. Tregon se ku do të jetë ai i cili e kryen këtë mëkat. Tregon se sa padresi dhe zullumi madh është ndaj Zotit me bo këtë mëkat. Pasi tregon ata të cilët qëndrojnë stojnë këtë rrugë të Allahut Azza wa Xhel, jetojnë me Islam, me tauhid pastër, çka ka për ta si shpërblim nga Zoti i Gjithësisë. Allahu Azza wa Xhel thot: "O men adhlemu mimmen iftara ala Allahi kadhiban aw kadhaba bil haqqi lamma jaa." Thot Allahu Azza wa Jall, a kush është, thot Zoti Xhelalu Ala, më zullumqar, më mizor, më i padresa, ai i cili shpif gënjeshtër ndaj Allahut Azza wa Jall. Çka do thot me shpif gënjeshtër ndaj Zotit, me adhuru dikën tjetër jashtë Zotit, me i vesh djalit Zot, me i vesh do thot Allahut fëmi, me i vesh Allahut do thot djal, me i vesh Allahut vajz, Allah i nërujt, ortak, shpifja madhe ndaj Zotit Xhelalu Ala. Pasaj tha Allahu Azza wa Jall, ose e përgënjeshtron të vërtetën me të cilën Allahu e ka dërguar në tokë, përmes kujt? Përmes pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall, xhehenemi është për këta njerëz, vend qëndrimi dhe strehimi i tyre. Wal ladhina jahadu, ose pala tjetër, ata të cilët kanë luftuar për hir të Allahut Azza wa Jall, e kanë larguar shirkun, kanë jetuar me besim të pastër, ne ata do t'i udhëzojmë në rrugën e vërtetë. Rrugën e drejtë, vërtet Allahu është me bamirësit, me punën mirët. Zotë Xhelalu Ala tregon që mekasit për kundur të mireve që Allahu e ka dhonë, për kundur që u dha ushqim, i furnizoi për kundur siguris që ja dha Zotë Xhelalu Ala, me gjithat, këta mekas, vend se nësaj këtyre mirësive, tjenë mirë njohës, të largohen nga shirku, tjetoj me të uhid, ata këmgullën në shirkët dhe gjithëtari. Dhe shpifën dhe Allahu të zotër se kinë se Allahu ka djallë. Shpifën dhe i zotër se kinë se Allahu ka ortak. Shpifën dhe i zotër se kinë se Allahu ka vajza me lejket. Zotin arrujt. Krishtarët, jahudit. Kështë e thënë se zotë është. Dhe dhe djallë i zotët është dykush i saj. Pastaj jahudit u zeri. Pastaj dykush ta që vajzat e Allahu të me lejket. Zotin arrujt. Allahu e lem jelit vë lem jullit. Allahu nuk ka lindë. Aska asë nuk është lindër gjellewale. A e ka shpife matë madhe, që Allah me të kriju, me dhënë shëndet, me dhënë të natë mirat, me një logik, sy, gjithë gjithë të mirë, edhe ti me qenë më hus. Ti me qenë përgënjështruës. Sa shumë tu mosh me qenë përgënjështruës dhe më hus ndaj të mirëve që ti bojnë njerëzit. Po ndaj Zotit, andaj, a ka më katë matë madhe, gënjështë më madhe, përgënjështë më madhe, sa, ai që të bënd të mira, Allahu Azza wa Jall vazhdimesh me thonë se ka djall, apo ka vajza, apo ka artak, Allahu në rujt. Andaj, shu kanë qeni dhëtarët, edhe në kuhën e pigamet sa me kasit po dhe në të kaluarën, të cilët subhan Allah për kundër të mireve që Allahu u ajep të atyre, ata me gjithat prap se prap këm gullin në shirkë dhe në idhëtëri. E Allahu dhe ata të cilët kanë bo për pjekjet madhe, për qëshin ton, islamin ton, për hapin e të uhidit, rënjosën e të uhidit dhe që rënjosën e shikut i të taris, në ata kemi me uzu drejt rrugës e vërtet, rrugës e drejt, vërtet Allahu është me punën miret. Andes pasi Zotë Xhelalu Ala, në të regoj, pra, ku e kanë fundin ata që këmbullin shirk i të tari, ku e kanë fundin ata që inveshin Allahut, djal, vajz, ortak, apo të meta Zotë Xhelalu Ala, që është ai pasër nga shdoj me që ata janë veshin. Ta për vendqëndrimi të rëgjë hënemi, kanë me qëndru po gjithmonë, Allah i nërrujnë nëse vdesin pa iman dhe vdesin e shirë dhe i udhëri. Pase Allah u cek, ata të cilët e bojnë kundur tënë,
shpenzojnë pasuri, luftojnë me këmgullje, me mbet të uhidi lartë, me urrënu shirku i dhujtaria, shpenzojnë pasuri të tyre, derin djerësit të tyre, mundin e tyre, shkruajnë libra, shkrime, për të qenë fjala La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ma lartë. Për të qenë kjo fjalë mirë xhoxhe. Për të adhuruar vetëm Allahu Azza wa Jalla dhe për të rrugën nga shirku dhe idhëtia. Këta njerëz do thotë anëse s'kan marr pjesë nëpër lutra, llogaritë që kanë bërë xhihad, luftë me pasurinë e tyre, me jetën e tyre, përgjithësi, për ta përhap fjalën e Zotit dhe fjala e Allahut më që më e larta edhe më e mira. Për të syje Allahu Azza wa Jalla kanë thënë disa ulema që kanë për qëllim, ka për qëllim me këtë ajet personat të cilët bojnë sabër edhe duke bua adhurime, duke u mësu njerëzve të uhidin, duke u mësu njerëzve fjallën më të lartë, duke bo këmgullje, që ke fjallë tjetë më larta dhe më e lavdishmja. Hasan el Basriu ka thonë, lufta ma madhe është me kundërshtu, dhe thot, nefsin tëndë, unin tëndë, nësa fudhalim një jadë Allah më shumë thoshte, ata që bëjnë luftë derë dhe mund për të marë dije, thot, ne kemi për të i orientuar ata rrugën e gjenetit. Kërë ka komentu, pra, ajetin Kur'anor, kur Allah tha, ata që luftojnë për çështën tënde, për çështën tonë, kena me i udhëzuar në rrugën tonë. E Fudhali ibn Iyad tha, kena me i udhëzuar drejt xhenetit të Allahut Azza wa Jalla, ata që pajisin me diturinë e tauhidit besimit, ata që përhapin këtë dije të begatshme, Allahu kam i orientuar ata drejt xhenetit të tij subhanahu wa taala. Kjo do thotë që ai i cili përpiqet maksimum për të adhuruar Zotin, për ta mësuar dijen fetare, dhe ai i cili do thotë u mundon me përhap këtë dije tek të tjerët, Allahu ka për t'ja lehtësuar ti, do thotë, qëndrimin rrugën e vërtet, ka për t'ja lehtësuar ti hyrjen në xhenetin e tij xhelle uala. Dhe normalisht ka edhe ajete të ngjashme në këtë kontekst, Allahu alladhina hadau zadahum huda wa ataahum taqwahum. Ata që ndjekin rrugën e drejtë, Allahu atyre u ashton udhëzimin dhe u jep devotshmëri e vetëpërmbarje, do thotë, me qëndru stabil në rrugën e Zotit e xhelle uala. Është transmetuar që ka thonë Isa alayhis salam, nuk është mirësi, do thot ihsan, të bësh mirë atyre që të bëjnë mirë. Kjo është bamirësi. Letosh me i bua atij që të bën mirë. Po mirësi është të bësh atyre që mirë që të bëjnë keq. Esa shumica e njerëzve subhanallahu nga inati, nga dëshira e nefsit dhe nga çytet e shejtanit u bëjnë mirë vetëm atyre që u bëjnë mirë. Ndërsa u bëjnë keq edhe atyre që u bëjnë keq. Mirësia e vërtetë është, do thot me i bo mirë ati që të ka bo keq. Ola të stavu il hasenet të ola sejje, nuk rasu dhe mira me të keqen. I të farbillet i jasen, këthejet keqen me matë mirë të mundshme. Funja fundit, aje ka zonë karakterin e vetë, ti e ka zonë karakterin tëndë. Aje ka zonë moralin e vetë, ti e ka zonë moralin tëndë. Aje ka zonë sa kalon gjurëm besimi islam, imani tek aj, edhe ti këtë regon se sa kalon gjurëm të ti imani besimi. Kjo është dalimi. Në islam nuk vlerësohen punët me inat. As me teke, vlerësohen atë shka ka porosit Allahu Azza wa Jalla dhe pejgamberi alayhi salatu wa salam. Allahu na mundsof me bo përpjekje të madhe për ta mësuar këtë din si që meriton, edhe me përhap këtë din të pastër si që meriton kjo fe e bukur. Ajdi më së miri, elhamdulillahi rabbil alamin.